Kjo histori dashurie filloi gati 7 vjet më parë. Rihanna, një ikonë muzikës dhe Hasan Jamel, një miliarder saudit, ishin në një lidhje për gati 3 vjet. Edhe pse lidhjen e tyre mbajtën larg syrit të publikut, ata ishin shumë të dashuruar. Pse duhet të ndaheshin? Si shkoi jeta e tyre pas kësaj? Dhe si duken dy fëmijët e Rihanna-s sot? Shikoni videon e plot për ta kuptuar. Mos harroni të pëlqeni videon, abonohuni në kanal dhe shtypni ikonën e zilës për t'u njoftuar kur vendosim video të reja. Le të vazhdojmë. Të gjithë njohin Rihanna-n si një ikonë muzikore. Ajo ka shitur mbi 60 milion albume dhe mbi 250 milion CD në mbar botën, duke e bërë atë një nga artistet muzikore më të shitura të gjitha kohërave. Ajo konsiderohet si një nga artistet më të shquara të shekullit të 21. Rihanna ka fituar çmime të shumta, duke përfshirë 9 çmime Grammy. Sipas Forbes, që nga viti 2024, ajo është artistja më e pasur muzikore me një vlerë neto të vlerësuar prej 1.4 miliard dollar. Megjithatë, pas gjithë këtij suksesi, fshihet një fëmijëri e vështirë. Robi Rihanna Fenty ka lindur më 20 shkurt 1988 në St. Michael, Barbados. Ajo është vajza e kontabilistes Monica Braithwaite dhe mbikëqyrësit të magazinës Ronald Fenty. Duke u rritur, Rihanna jetonte në një shtëpi një katëshe me 3 dhoma gjumi dhe ndimoj baban e saj të shiste rroba në një kabinë në rrugë. Fëmijëria e saj u ndikua shumë nga problemet martesore të prindërve dhe nga lufta e babait të saj me alkolin dhe varësinë ndaj kokainës, gjë që e tensionoi marrëdhënien e tyre. Babai Rihanna-s dhuronte fizikisht nënën e saj, dhe ajo ndërhynte në përpjekje për të ndaluar zënkat e tyre. Si fëmijë Rihanna gjithashtu vuante nga dhimbje koke të forta për shkak të debateve të vazhdueshme mes prindërve të saj. Dhimbja ishte aq e fortë sa mjekët dyshuan se ajo mund të kishte një tumor. Megjithatë, në kohën kur ajo ishte 14 vjeç, prindërit e saj ishin divorcuar dhe shëndeti i saj filloi të përmirësohej. Rihanna ndoqi shkollën fillore Charles F. Bromi Memorial Primary për arsimin e saj fillor dhe më pas shkollën Combermere, ku fitoi një konkurs talentesh dhe një konkurs bukurie në 2004. Edhe pse fillimisht donte të mbaronte shkollën e mesme, ajo zgjodhi të ndiqte një karrierë muzikore. Talenti i saj u zbulua në vitin 2004 në moshën 16 vjeçare nga producenti amerikan Ivan Rogers, teksa po pushonte në Barbados. Albumi i saj debutues Music of the Sun u publikua në vitin 2005, kur ajo ishte mezi 17 vjeç dhe ishte një sukses i madh. Ajo vazhdoi me A Girl Like Me në 2006, The Good Girl Gone Bad në 2007. Gjatë kësaj kohe, ajo filloi të takoi me këngëtarin Chris Brown. Çifti u takua për 2 vjet deri në vitin 2009, kur ata patën një ndarje shumë publike, pasi Brown e sulmoi fizikisht Rihanna në rrugën e tyre për në shtëpi nga një parti pas Grammy. Incidenti tërhoqi vëmendjen e gjerë të mediave dhe rezultoi në pasoja ligjore për Brown. Më pas Rihanna pranoi se ndihej pambrojtur duke thënë: "Nuk doja që njerëzit të më shihnin duke qarë apo të ndiheshin keq për mua. Ishte një kohë shumë e pambrojtur në jetën time dhe nuk e lejova këtë të jetë imazhi im." Rihanna kishte gjithashtu përfshirje romantike me lojtarin e bejsbollit Matt Kemp, shoferin e Formula 1 Lewis Hamilton, aktorin Leonardo DiCaprio, këngëtarin Drake dhe të tjerë, por asnjë nga këto marrëdhënie nuk duke se funksiononte. Jeta e dashurisë së Rihanna-s ka qenë një obsesion mediatik prej vitesh, por ajo arriti të mbajë një lidhje private dhe në dukje serioze me biznesmenin Hasan Jamel për gati 3 vjet. Çifti u pa për herë të parë së bashku me pushimin në Spanjë në qershor të vitit 2017 dhe që atëherë kanë qenë jashtëzakonisht privat në lidhje me marrëdhënien e tyre. Hasan Jamel është pjesë e një prej familjeve më të pasura në botën arabe. Ai është trashëgimtar i konglomeratit ndërkombëtar në pronësi të familjes Abdul Latif Jamal, i cili midis operacioneve të tjera të biznesit mbante drejtat e shpërndarjes së automjeteve Toyota në Arabinë Saudite dhe vende të tjera. Vet Hasan është zëvendës presidenti dhe nën kryetar i kompanisë. Ai gjithashtu shërben si presidenti i komunitetit Jamel, një organizatë bamirëse e drejtuar nga kompania e tij familjare. Para lidhjes së tij me Rihanna-n, ai ishte i martuar me Lina Lazar, një ekspertë arti tuniziane dhe gjithashtu ishte i lidhur me supermodelen Naomi Campbell. Rihanna dhe Hasan ishin thuajse të pandar. Romanca e tyre duke e vërtetë romantike, pavarësisht se ishin jashtë vëmendjes.
Rihanna pranoi se më parë kishte probleme për të balancuar karrierën dhe jetën personale, dhe kur u përqendrua te vetja, ndihej fajtore. Por, më pas Hasan hyri në jetën e saj dhe tha se kur nuk ishte takuar dikë si ai më parë. Për kushtimi I një pjese të kohës së saj të çmuar për të qenë me të, e bëri atë të lumtur. Pavarësisht se është një personazh I famshëm, Rihanna rrallë foli për marrëdhënien e saj me Hasan në publik, por ajo pranoi se ishte dashuruar me të në një intervistë për revistën Interview. Madje, u përfol se çifti u fejua kur Rihanna u pa me një unaz diamanti në dorën e majtë në dhjetor të 2017-s, por kjo nuk u konfirmua asnjëherë. Insiderët sugjeruan se Rihanna ishte emocionuar për idenë për të pasur fëmijë, ndërsa Hasan donte të martohej para se të krijonte një familje. Megjithatë, asgjë nga këto nuk ndodhi. Në janar 2020, çifti vendosi të jepte fund lidhjes së tyre pas gati 3 vitesh së bashku. Disa burime sugjeruan se jeta e tyre ishte shumë ndryshme, duke bërë të vështirë për të mbajtur marrëdhënien. Të tjerë raportuan se Hasan dhe Rihanna ndjenin presionin nga familja miliarderit për t'u përmbajtur një marrëdhënie më tradicionale dhe konservatore. Sipas një burimi, ai e ndjente këtë nga familja e tij, e cila mendonte se Rihanna ishte jashtëzakonisht e bukur, por gjithashtu donte që ajo të ishte më e butë, e rezervuar dhe e përulur. Burimi shtoi se ndarja nuk ishte diçka që ndonjëri prej tyre dëshironte vërtet, por marrëdhënia e tyre ishte bërë e vështirë. Duket se Rihanna zgjodhi të qëndronte besnike vetes në vend që t'u përshtatej pritshmërive të familjes së partnerit të saj. Ajo nuk donte një jetë me parime fetare dhe nga ana tjetër, burri kishte presion nga familja. Ndoshta, nëse do të ishin martuar, ajo mund të përballej me një situatë ngjashme me Janet Jackson, e cila u partua me biznesmenin miliarder nga Katari Wissam Almana në vitin 2012. Wissam ushtroi ndikim të rëndësishëm mbi gruan e tij, duke I diktuar zgjedhjet e veshjeve të saj dhe stilin e performancës në koncerte. Direktivat e tij përfshinin mbulimin dhe ndalimin nga lëvizjet e kërcimit sugjerues seksual, që qela atë të ndihej pyllur dhe e shqetësuar për humbjen e bazës së saj të fansave. Megjithatë, çifti u divorcua në prill 2017, vetëm 3 muaj pas lindjes së djalit të tyre. Që nga ndarja e tyre, Rihanna ka vazhduar jetën e saj dhe ka gjetur lumturi me reperin ASAP Rocky. Dyshja, duke se u afrua më shumë, duke kaluar shumë kohë së bashku në New York City përpara se të dilnin zyrtarisht në publik në 2020-ën. Çifti mirëpriti fëmijën e tyre të parë në maj 2022, fëmijën e tyre të dytë, një djalë tjetër të quajtur Rihanna-s Myers në vitin 2023. Rihanna shpesh ndan pamjet e jetës së saj familjare në rrjetet sociale, duke treguar se sa shumë I vlerëson fëmijët e partnerin e saj. Fëmijët e Rihanna-s kanë tërhequr vëmendjen e publikut me paraqitjet e tyre të adhurueshme në postimet e saj në rrjetet sociale. Djali I saj, tashmë 2 vjeç, shihet shpesh duke buzëqeshur dhe duke luajtur, duke shfaqur një personalitet gazmor dhe energjik. Duket se Rihanna më në fund ka gjetur dashurinë dhe lumturinë që meriton, duke jetuar jetën e saj më të mirë. Por në fakt, ajo e humbi doshta dashurinë e jetës së saj me princin arab, vetëm sepse dy kultura ndryshonin nga njëra tjetra dhe mentalitetet e tyre nuk përshtateshin, edhe pse për këtë, princi arab ishte në gjendje të sakrifikoj, familja e tij nuk ishte, dhe kjo nuk do të jetë hera e pare një historie të një dashurie të ndaluar. Udhëtimi I Rihanna-s nga një fëmijëri sfiduese në superyllin global është një dëshmi e qëndrueshmërisë dhe talentit të saj. Marrëdhëniet e saj, veçanërisht me Hasan Jamel, kanë qenë një pjesë e rëndësishme e jetës së saj personale, duke treguar kompleksitetin dhe presionet që vijnë me dashurinë në sytë e publikut. Ndërsa vazhdojmë të ndjekim karrierën e saj të jashtëzakonshme dhe jetën personale, na kujtohet fuqia të qëndruarit besnik ndaj vetes, me sfidave dhe triumfeve të jetës. A mendoni se familja duhet ta toleronte Rihanna-n, apo duhej ajo të ndryshonte veten, se familja e Hasan e donte një gjë të tillë, e jo vetë ai që do të jetonte me të? Ndani mendimet tuaja në komente. Nëse ju pëlqeu videoja dhe dëshironi më shumë si kjo, sigurohuni që të lini një koment më poshtë në shenjë vlerësimi. Dhe nëse nuk e keni bërë tashmë, abonohuni në kanalin tonë dhe të klikoni ikonën e ziles në mënyrë që të njoftoheni ndërsa vendosim video të reja çdo javë. Shihemi në videon e radhës.